Unë jam rritë përëndim, Kosova është dhe në jonë. Unë kom kalu një pjesë të madhe të jetës në Gjermani, pra ta dhe i përgëzoj edhe Kosovën edhe Gjermani në këtë rast. Sa i përket ndihmës që Gjermania i ka dhonë Kosovë veç dihet, po edhe mund këtë rast personalisht, ambasadori në Gjermani ka mik, edhe vjen shumë shpesh me po edhe ku prodhohet produktet tona në Vokaz, edhe ku pas kohë shkojmë me të edhe në Bjeshtë, edhe pasionanti i Bjeshtëve edhe i ecës në për natyrë, edhe vjen edhe me limon, edhe me mbledh erzat, me mbledh lulet edhe boronicat ka njerë verës. Është një diçka e mirë, jo vetëm për mu, po edhe për vendin tonë, se e she që a pasunish kemi, e she edhe një ambasador Gjerman, që është një shtetë jo i vogël. Ma mërmenja si më konë ma shumë gjyshtu si une, mi një mujnë Kosovës pak ma shumë. Po jo vetëm Kosovës, po edhe diasporës. E loçka është një alkohol i mollës, unë preferoj me qujtë shpirt i mollës, jo raki, mollat jënë t'unikut, i marë bashkëpunoj me një kompani të mirë një unik, Luna SHPK, jënë mollat që në për treg evropian, edhe që ato mollat përpunojnë dhe në një Vokaz, pe aty në mollat e kemi nëzërë shpirtin e mollat e kemi futë në gjyqe, është një dishka te për e mirë është vitit 2020, e prodhune edhe e vjetrune një fuqi drunit që para prakish ka nëjtë dashnia me brina në tonë. Unë jam rritë përëndim, nga një spes vizës Portugalis, Gjermanis, shumë vendet mira, që të gjonë regullë, po Kosova është vendi unë. Nëse na vendin tonë nuk e dojmë, atëna nuk kemi më mujtë me rritë që të vanë. Nashta na duhet pak me ilonë ego tona personale e me deshtë ma shumë vendin. Unë e këmë bonë nashta në dishka që shumica këshën tonë shka e ka përnë kështu, po edhe vendin jo në ofronë bëllë. Pile për sa banur jemi ofronë ma shumë të sa na kemi në bujë. Po se cili duhet me lypë aty ku e gjonë vetën. Në rrasin tam, unë ka përqy gjithmonë natyra, jem rritë në bjeshtë, edhe qëtë profesion e kam mësu jashtë, e jo marrë të me nëzërë matë mjetë mëjshme. E se cilë gërbeqarë që është jashtë, o specializu në drejtim të caktu në dhatje, e nëse e gjonë dikun një mundësin, me ardhë me investu në Kosovë, po pse jo edhe me pru thmine, me pru familjen, me jetu këtu, jetë është ma mirë. Kualiteti jetës është ma mirë në Kosovë të gjithë kënë tjetër. Edhe fundi folit shqip. Was Sie hier heute sehen, sind die ganzen deutschen Institutionen, Firmen, Nichtregierungsorganisationen wie HELP oder Arbeit der Samariterbund, Bundeswehr, all das, was Deutschland mit Kosovo verbindet seit 15 Jahren. Und ich glaube, wir sind engste Partner. Es gibt kein Land der Welt, wo so viele Menschen Deutsch sprechen wie in Kosovo, nämlich 20% der Bevölkerung. Und wir sind Partner, Freunde, wir teilen die gleichen Werte. Zum Beispiel jetzt im Krieg in die Ukraine ist Kosovo fest an der Seite des Westens, an der Seite der Freiheit. Um es kurz zu sagen, auf der richtigen Seite der Geschichte. Und ich glaube, unsere Beziehung, nicht nur wegen der 500.000 Diaspora, ist besonders. Und wir stehen an der Seite Kosovos. Wir wollen natürlich auch, dass Menschen im Kosovo bleiben. Und deswegen, es gibt dieses Schlagwort der zirkulären Migration, dass man vielleicht im Ausland, ob das in Deutschland ist oder in England oder Schweiz, eine Ausbildung macht und auch hier wieder zurückkehrt, um das Land aufzubauen. Denn wir wissen alle, es gibt ja noch viel zu tun. Auch Deutschland braucht Arbeitskräfte, aber auch Kosovo braucht gut ausgebildete Arbeitskräfte. Ob es nun Kosovo-Albaner sind oder Kosovo-Serben, wir wollen, dass die Menschen hier eine Zukunft haben. Und ich glaube, dazu ist auch Deutschland hier, um dazu beizutragen.